Të gjithë të ardhurat nga shitja e biletave të aktivitetit Vienna Night të mbajtur në datën 25 tetor në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit, i janë dhëruar pas ditën e kësaj të mërkurë fshatit Sos. Çeku i dhëruar me shumën 646.000 lekë do të përdoret për të ardhur në ndihmë të gjithë fëmijëve jetim dhe të braktisur. Çeku u dorëzua nga vetë ambasadori austriak në Tiranë Thomas Schnoll. Vienna Night u organizua në datën 25 tetor nga ambasada austriake në Tiranë në bashkëpunim me Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit, në kuadër të festës kombëtare të Austrisë, ideuar nga kryeshtari kryeministit për kulturën Fate Velaj. Si shenjë mirënjohje, drejtoresha e fshatit Sos Teuta Shneza i dhuroi ambasadorit austriak Thomas Schnoll titullin Miku i Mirë i fshatit Sos, si dhe piktura të bëra nga vetë fëmijët.